Punash vetëm mos na ngeli vetëm ai mas igjes. Do kujdesem e që ajtë mos jetë vetëm. Në kam i shtu... Në bëbët një bishë që afundaj... Se kam e ty... Po pëse të thëtë që ke që di e këty më njëri? Nëse du të flasë vetëm. Ty për qa për di? Unë me folë për qa? A si gjëzë du me folë? Jo, atë që më thej këtu. A te mbaje të kesh. E din qa? Së flasin fare, shifë e shkruj. Këma, a te mbaje, është mendimin. E jem shifë e shkruj. Erjula, qa ke më njëri? A si gjë. Ti kalon atë jemë thu këthesh, e ke gabim. Pa thënë as një gjë. Ndjes. Jo më ndjes, s'ke pëse kërkon, po s'po t'kuptoj qa ke. Je pak e qudiqme këto dy ditë, po të da morin vesh avash avash. Nuk jam e qudiqme, po më thej e tu... Nuk... E flasim nuk pas. E them vetëm unë atë që ta dish. Flasim pas taj. Okay. Fal. Okej. Okay. Te shkallët. Te shkallët. Nuk du me ditë farë më... Jo, jo, a më thej atë? Jo. Të thash nuk një gjithë tjetë. Nuk do të me... Hajtë se flasim. Të thash një gjithë tjetë. Të thash për situatën me Eglën, tek kur isha unë aty. Shush, që më shkallë këtu. Dhe këtë devijimi bisedave që i bënd ti, kjo është që diqme e dhe. Unë them për Eglën, kishe Eglën për balë. Eglën... Nuk e kisha për balë, po shkëmbej. Ju me kisha për balë si pozicion, si pozicion. Po shkëmbej e batuta me te. Po dhe... si nisi batutat vetëm këtë mërë. Ska rëndë cimë, si të doj, si të doj. Ore si të doj. Duke i bërë pytje në Romeo, si të doj. Po të njëtën pytje që ka të torë që e okay, bëndë zdi që a do me nën kuptu. Ok, pra, ajo është pytje fantastike, Rjola. Ta dishti këtë gjë. Ajo jo gërpos të dyve. Të betohen për këtë gjë. Dhe mbaje mend që do të themë për këtë gjë. Ajo ju qitë blof. Ate i herë qitë pikja, ty se di, isha Allah shkutojnë. Sepse, ajo është pyetje fantastike. Dhe i thash... Se s'ma në qëndërim, a i duhet... Edhe i thash Rozës në Livin, kur ajo po bënte pyetjen që bëte zhurmë edhe së t'i gjonte, edhe unë isha të në gjuhë pyetjen me shumë vëmëndje, dhe i thash Rozës, e në nënvletëson, i thash se e ke i natë, po t'ja t'gjosh pyetjen, është super pyetje. Sepse zbërthen një gjë. E kupton, që po thënë? Përshë e kemi natët e... Jo, shumë përte, dhe unë, kërë bërë një pyrit, është good question. Po pra, është një pyrit që duhet t'ja bëja ty sa ti, ta duhet t'ja bëja ty. Jo, ajo, shiko, ajo është një gjë Julin, ajo e bënë, se nuk është trash që e bënë në dyshe. Dhe që ndodhë, ti fillon me bëmë më betë mate, duke u nga cëmu batutash, duke u talë pra, që në cika, dhe pa pritur t'i smundë është më më vazhdu, dhe këthesh nga Romeo dhe... Jo, nuk mundem, jo, që bëra. Dhe aji i thot kësaj, lërë, mos të amore vesh të plasin nga i nati këta. Isha dhe unë aty. E kupton, unë s'du me ditë farë atë, e kupton, aji e fut, aji më fut dhe mu, dhe kjo i qesh, e bëk shumë. Qesha se, ka të torë të bëtë një të pytje. Unë të të bëtë të pytje, unë të kam bëtë të pytje njërë të abonat të shizloni. Edhe e lash. Një ndërhyrje du me bëhu. Por e njëri, pëse më thu, po pëse ke njënë kur thu ka të torë që ma bëtë një të pytje? Unë? A, jo, a, regull. Po, am përfshivi muaj, pëse? Po, vetëm një minutë. Tak? O, ju. Pra, ti përballu vetë, ola, pëse ke nevoj prate? Po, pra, këtu du të dëndalë. Unë në diskutim me të që ishate shkallës ndërhyu kush. Aty ishte debat, aty, apo i thoja 3-4 herë këtë mos e hidh poshtë, nuk do merrem me ty, edhe kthehesha nga Romeo se ne na përfshin të pyetja. Po mirë, Mariola. Unë ty nuk kuptoj një gjë. Ti dhe Roza po qaheni që unë sulem më mor me Eglën dhe pa pritur ajo të përfshin debat dhe thonë do merrem me ty. Jo. Unë këtë se kuptoj. Ne shumë marrëm me Eglën, mor i kam kthy batutat sot fatkeqësisht debatova me të. Po, e vërtet, sot e bëra. Tani, unë një pyetje kam, këto dy ditë që unë sporri me Rozën dhe sposhu, sa herë është marrë me Eglën e? Sa herë? Nga themë. As një herë, zemrë ime. Po me mua, as një herë. Dhe një pyetje tjetë. Po ja, pra, e kupton që ndodhë tu? Po dhe pra, unë jam akuzu që se kam lona dhe mu marrë me Eglën, dhe jo në dy ditë se shmarë as një sekundë me Eglën. Dhe gjë, pa. Ku është? Po, e vërtet. E vërtet. Do me thonë njëri të mranë qafë, kotë, zemrë. Një minutë. Të fjallën sekretare, pëse ma ka thënë? Për të. Kurse, ta shi që ki dalë për balë, nuk ta thotë që i bravo të qofë. Jo, jo, jo. E mora vesh për të si mërë betë kotë. Ta qoj, është mërë betë kotë, apo ta qoj? Ta ka thonë me të nëzirë për balë, Lali. Po, ata them unë, ata që doja, më të lutëm. Egla, më ka thënë mu sekretare se rria me ty. Po. Shqetsohem, thoshte unë, ti mund të shkosh deri në finale, ama mos rrite shqetullat aty, kam konsiderata për ty, bisedat vetat si që e ndro plak. Okej, shqetsohe atëherë, vim në këtë pikën ku dashje pa dashje, hapat, rrugtimi, na ka qunë në pikën me pas, ca mos marveshje bashkë. Pa lidhje për mu, për vetëm për ty ka lidhje. Ajo shqetsohet. Po.
Çfarë do të thotë?